Zoti Kryetar, ju kemi drejtuar një kërkesë në lidhje me dosjen e SPAK-ut të Belinda Ballukut, e cila duhet t'i shkojë çdo deputeti, që të vihet në kushtet për të votuar heqjen e imunitetit, dhe akoma nuk na keni kthyer një përgjigje. E para kjo. Minimalisht, zoti Kryetar, një përgjigje: po, jo; dua, s'dua, se kështu ka vajtur kjo punë. Është gjithçka në dorën tuaj, ju nuk pyesni as për Rregullore, as për ligje, bëni çfarë ju do qejfi. Tani, përveç kësaj, nga ana tjetër, zoti Kryetar, ka një deklaratë të Bashkimit Europian, ku thuhet shprehimisht, po e lexoj deklaratën: “Siç kemi deklaruar më parë, është përgjegjësi e Kuvendit të Shqipërisë të trajtojë pa vonesë kërkesat për heqjen e imunitetit të anëtarëve të tij”. Vonesa në lidhje me votimin mbi heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut, mbi kërkesën për arrestim të Belinda Ballukut, është e papranueshme. Po mbroni të korruptuarit. Gjithë interpretimi dhe tallja, do të thosha, doli Taulant Balla tani dhe tha: nuk është, tha, kërkesë për heqje imuniteti për arrestimin e Belinda Ballukut. Jo, tha, është leje autorizimi për masë sigurie. Si doni, ç'është kjo punë, si i gënjeni njerëzit në këtë farë mënyre? Është kërkesë për arrestim, Taulant! Duan t'i vënë prangat! Shqip! Tani, ju pëlqen, s'ju pëlqen, kjo është. Ju quajeni masë sigurie, ju quajeni leje, bëjeni si të doni. Ka një kërkesë nga SPAK-u për arrestimin e Belinda Ballukut, zoti Kryetar. Po humbisni kohën kot, duhet sa më shpejt që ky Kuvend të marrë një vendim dhe, para se të marrë vendimin, duhet që të gjithë deputetët të kenë dosjen që SPAK-u ka sjellë në Kuvend, në mënyrë që deputetët të vihen në dijeni me provat që SPAK-u ka mbledhur. Është shumë e thjeshtë. Faleminderit!